çfarë po ndodh me korridorin 8 dhe pse po devijon traseja në Strug? Çfarë do të thotë kjo për qytetin turistik? Në minutat në vazhdim në këtë edicion të lajmeve do të lidhemi drejt për drejt për një intervistë me kryetarin e komunës së Strugës, zotëri Mendi Qyren. Përshëndetje zotëri Qyra, mirëmbrëma, nëse dëgjohemi. Përshëndetje, mirëmbrëma, dëgjohemi. Zotëri Qyra, para se të flasim për projektin korridorin 8, desha të ju pyes, a është Struga qytet i banuar me shumicë maqedonase, ashtu siç tha sot kryeministri Mickoski? Po tani po nisim për statistikat flasim që janë zyrtare, dihet që në komunën e Strugës jetojnë etni të ndryshme, jetojnë shumica shqiptare dhe mandej vinë ajo maqedone dhe të tjerë. Dhe më thënë, sigurisht që unë nuk them për si interpretojnë opinioni dhe televizionet, por kjo është e qartë. Tani nuk futemi në atë pjesë se kjo është botërisht e ditur. Dhe sa dëgjova unë... Kjo ishte deklarata e kryeministrit, zotëri Qyra. Po, sa dëgjova, Kalimthi deklaratën e kryeministrit kishte të bëjë me disa komuna të përfshira në paket, jo vetëm për Strugën. Përmendje dhe Strugën, si shumicë të banuar me Maqedonas. Si shumicë të banuara disa komuna, jo Strugën veçanti. Megjithatë dihet statistikat e Strugës dhe unë nuk dua të komentoj atë se ata janë zyrtare. Zotëri Qyra, si keni raportet me kryeministrin Mickoski pas asaj përplasje që ndodhi për manifestimin e 28 nëntorit dhe pas kërkimfaljes suaj për mos përdorimin e flamurit shtetëror? Unë raportet i kam mirë me kryeministrin, asnjëherë s'kam bë kërkimfalje, por kam thënë atë që është bërë dhe interpretimi i juaj tani mund të jetë i tillë, po unë nuk besoj që mund ta gjeni kërkimfalje sepse atë që është bërë, që ishte, nuk ka se si i kthehemi pas. Bashkëpunimi me kryeministrin është shumë i mirë, ne bashkëpunojmë me projekte të cilat realizohen në komunën e Strugës, të cilët projekte janë të shumta, por realizohen disa nga ata dhe vazhdojmë me projekte të reja të cilët së shpejti do të fillojnë në komunën e Strugës dhe kjo është gjithmonë në ndihmën dhe në përkrahjen e qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe kryeministrit zot Mickoski, që ne gjithsesi falenderojmë për përkrahjen në pjesën e projekteve të cilat janë të domosdoshme për qytetin e Strugës. Do dalim tek projektet, po kur jemi tek kërkimfalja, zotëri Qyra, është vetë zotëri Mickoski që e ka thënë këtë, që ju e keni telefonuar atë? Nuk kemi biseduar për manifestimin që është zhvilluar, por kemi ndruar SMS të cilët kanë qenë në atë kohë dhe tani unë nuk duhet t'i kthehem asaj problematike, ajo ka kaluar, si është kaluar, si manifestimi ka ndodhur siç ka ndodhur, ka qenë një manifestim të cilën për çdo vit organizohet dhe tani jemi për pjesën që duhet t'i bëjmë të mirat qytetit të Strugës. Në këtë kontekst flasim për projekte të cilat ne duhet t'i realizojmë bashkë me kryeministrin, bashkë me qeverinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Mirë, kur jemi tek projektet, zotëri Qyra, si e keni pritur deklaratën e kryeministrit për trasen që anashkalon Strugën? Tani të flasish për një trase që mund të anashkaloj Strugën është e palogjikshme. Asnjëherë s'kam dëgjuar dhe nuk besoj që është një e thënë e tillë për kalimin, sepse trase Trebeni-Shqafthën s'ka ku shkon për të realizuar korridori 8. Korridori 8 është një ndër projektet më të rëndësishme, jo vetëm për Strugën, por për gjithë Maqedoninë, edhe më gjerë, dhe nuk besoj dhe nuk ka mundësi traseja të ndryshojë. Traseja mund të marrë
ndonjë kahje tjetër për shkak kërkesës së UNESCO-s, e cila kërkon që të përshtatet me kushtet të cilat i kërkon UNESCO, gjithsesi, Komuna e Strugës është e hapur dhe i përgatit dokumentat ose kërkesat e saja që janë kompetencën e saj për t'i dorëzuar te Ministria e Mjedisit për të mundësuar që kjo trase të realizohet. Megjithatë, kam duhet ju ndërpres këtu se ishte vetë kryeministri Mickoski që përsërit tash disa herë që nga e diela kur ishte në orë se do të ketë ndryshim të projektit. S'mund të themi tani që nuk do të ketë kur vetë kryeministri e pranon një gjë të tillë. Do ta kuptojmë tani. Ndryshimi i projektit është tjetër, ndryshimi i trases që do të kalojë në për Strugë është tjetër. A do të kalojë traseja e korridorit 8 ka Struga ashtu siç është e planifikuar për në Qaftan, Trebenisht të Qaftan? Tani e përsërita e ripërsëris. Ka dy opsione për të kaluar nga traseja nga Trebenishta në Qaftan. Dhe këto janë dy variante të cilat duhet të përshtaten me kërkesat e UNESCO-s. Gjithsesi, nga Trebenishta në Qaftan patjetër duhet kalohet në rreth Strugës, po jo në mes të Strugës. Domethënë kalon rreth qytetit të Strugës dhe nuk ka alternativë tjetër, sepse alternativa tjetër është në liçenin e Ohrit ose dikun tjetër, po përsëri duhet kalohet rreth Strugës, që do të thotë nuk ka asnjë alternativë tjetër të mos kaloj rreth Strugës. Zoti Qyra, ju keni qenë kohë më parë në UNESCO, keni dëgjuar vërejtjet e tyre. Cilat janë vërejtjet e UNESCO-s konkretisht? Tani, kërkesa jonë në Paris, me një pjesë të qeverisë ku ishin disa ministra, ishte pikërisht për kërkesën e UNESCO-s dhe pike parë e rendit të ditës ka qenë traseja që flasim tani. UNESCO-ja kërkon që të përshtatet projekti me kërkesat e tyre, por në asnjë mënyrë nuk thonë që mos ndërtohet rruga, koridori 8, i cili është tani këtë fundit flitet vazhdimisht që nuk do të ndërtohet. Ne mund të bëjmë dhe një pyetje tjetër për sa kohë të ndërtohet, po gjithsesi koridori 8 dhe traseja nga Trebenishta Qaftan gjithsesi do të ndërtohet. Atëherë pse thirremi në vërejtjet e UNESCO-s? Pse kryeministri thirret në vërejtjet e UNESCO-s kur e dha atë deklaratë, zotëri Qyra? Po gjithsesi do të thirret në vërejtjet e UNESCO-s sepse UNESCO-ja kërkon të përshtatet projekti me apo kërkon Mickoski alibi tek UNESCO për të mos e bërë këtë rrugë, zotëri Qyra? Ja, unë sa e dëgjova edhe sot, kryeministri e demantoi gjithë këto që thoni ju, që tha gjithsesi koridori 8 do të kaloje rreth Strugës, do të thotë nga Trebenishta në Qaftan. Edhe sa e di unë, besoj që e keni dëgjuar edhe ju që u demantua edhe këtë që e thoni ju dhe që e them edhe unë. Do të thotë, traseja Trebenisht, Qaftan, s'ka alternativë tjetër përveç rreth Strugës dhe afër Strugës. Dhe çfarë prapë po kthejmë te UNESCO? Pse atëherë thirrimi te UNESCO? Ju thoni se rruga do të bëhet, megjithatë çështja është koha kur do të bëhet. Tani, nuk e di sa e dini. Trebenishta është një vend ku ka artefakte dhe janë zbuluar disa artefakte prej më herët dhe në këtë drejtim është futur UNESCO nuk është vetëm rreth buz liçenit të Ohrit, siç e flasin disa analistë, disa opinionistë, por UNESCO është përfshirë edhe një pjesë e komunës së Ohrit dhe Bërca, edhe pjesa dërmuese e qytetit të Strugës. Dhe tani duhet shifet alternativa ose opsioni më i përshtatshëm që mos bie ndesh me kërkesat e UNESCO-s. UNESCO-ja vazhdimisht edhe në Paris, por edhe tani, kërkon alternativa, por jo edhe ndërprerjen e
projektit të korridorit 8. Sepse korridori 8, siç e dim të gjithë, nuk është projekt do si do, është projekt shumë i rëndësishëm, geostrategjik, shumë i rëndësishëm edhe për NATO-n, edhe për lëvizjet e qytetarëve, edhe madrave, edhe interesit turistik, si që ka edhe Struga. Zëqyra, si do të përgjigjeni ankesave të qytetarëve të cilët madje dhe gjenën një debat publik ku ankuan se nuk kanë qenë të informuar edhe madje reaguan për gjithë këto zhvillime se nuk do të ndërtohet kjo rrugë? Tani duhet ta kuptojmë që ne si komunë edhe unë si kryetari i Strugës gjithsesi jam i gatshëm përgatis vetëm atë pjesë që duhet përgatitet për të realizuar korridori 8, edhe projekti gjithsesi. Por informimi i projektit gjithsesi duhet ta marrë përsipër Agjencioni i rrugëve shtetërore, cila ka përgjegjësi për të informuar qytetarët dhe ne do të bëjmë pamundurën që të bëjmë kushte të volitshme që qytetarët të informohen rreth këtij projekti i cili është shumë i rëndësishëm. Dhe dje pjesa dërmuese, mos them të gjithë, kryetarët e bashkive lokale janë kategorik, përveç që të informohen, por janë kategorik që kjo trase ose korridori 8 të realizohet sa më shpejt për të pas edhe përfitimet e mundshme nga ky korridor në aspektin turistik, ekonomik e tjerë. Pra ju po thoni se projekti do të realizohet, kur keni biseduar për herë të fundit me kryeministrin për këtë çështje, po qoftë me qeverinë? Tani kemi biseduar nga momenti kur ishim në Paris, kemi vazhduar të bisedojmë edhe tani kur jemi takuar, jo gjërësisht dhe në detaje të ndryshme, por gjithsesi nuk është fol asnjëherë se ky projekt do të ndërpritet dhe nuk do të realizohet. Dhe vazhdojmë edhe vazhdoj të jemi sigur dhe i bindur se ky projekt do të realizohet. Zëqyra, kur jemi tek UNESCO, dua t'ju pyes edhe për ndërtimet pa leje, çfarë po ndërmerrni për këtë fenomen, veçanërisht në pjesën e mbrojtur të liçenit? Për sa objekte bëhet fjalë në komunën tuaj? Do thotë, përveç pikës që tham për korridorin 8, në Paris u bisedua edhe pjesët tjera të ndërtimeve pa leje ose jo zyrtare, informale, të cilët u kërkua që ne të kemi kujdes ndaj ndërtimeve pa leje dhe për këtë unë si kryetar i porsa ardhur bëjt pamundurën që bregu i liçenit të ruhet në maksimalisht. Gjithsesi këtu janë ndërmarrë disa masa dhe duhet të përmbaremi kritereve të cilët i ka caktuar UNESCO dhe besoj që në këtë formë do të mbrojmë atë rrezikun ku UNESCO na kishte fut liçenin e Ohrit, gjithsesi Ohrin dhe Strugën dhe po gradesin në listën për të na larguar nga UNESCO. Ne duhet të bëjmë pamundurën, normalisht këtë si komunë, por edhe me institucione tjera shtetërore, të bëjmë pamundurën të pengojmë ndërtimet pa leje të cilët duhet të shkaktojnë një dëm të madh ndaj këtij fenomeni, për sa objekte bëhet fjalë zotëria në komunën tuaj? Numri i saktë është nuk dihet për arsye se ne tash jemi duke përpiluar edhe listën, por është numri shumë i madh dhe jemi duke punuar për një pjesë të cilat kanë filluar me ligjin që u soll në 2011 të legalizohen, jemi në përfundim sipër, pjesa tjetër do të refuzohet dhe pjesa tjetër sigurisht do të marrim masat që të mandej të shifet se si çfarë do të bëhet me atë pjesë, sepse pra ato objekte duhet rënohen. Po sigurisht po këto do të kur do të merrni këtë hap për rënimin e këtyre objekteve, zotë Qyra? Masat për rënimin e këtyre sigurisht do të marrim unë edhe para fushatës, edhe gjatë fushatës, edhe tani e them që bashkë me institucionet shtetërore duhet të marrim masa dhe do të jemi më të përshtatshëm
se cilat dhe si do të largohen këto objekte. Normalisht tani është propozuar edhe ligji për plazhet, ku do të futen disa objekte të cilat duhet largohen dhe disa të tjera a do të mbesin ose të gjitha duhet të largohen, të kthehet gjendja e mëparshme nga momenti kur janë dhënë në koncesione. Për arsye se në plazhet e Strugës tani zyrtarisht nuk ka asnjë koncesion përveç objekteve hotelirike të cilat e kanë para plazhet para objektit të tyre. Zotëra, Struga muajt e kaluar u përball edhe me një problem shumë serioz, siç është ajo e ujit të pishëm. Kur do të fillojë sanimi i zonës mbi burimet në fshat? Tani ne kemi aty ku janë kryer gërmime prej vitesh. Po. Masat që janë ndërmarrë janë ato që ne kemi marrë ndalesën e gërmimeve, një. Mas tjetër është ajo kërkesa jonë për të na dhënë bërë ndalesën e zonës mbrojtëse. Edhe masa e tretë, të cilët ne kemi bërë edhe një kërkesë te qeveria për të na dhënë një leje për shfrytëzimin e ujit. Gjithashtu duhet të thënë që prokuroria ka bën ndalesë për qasjen e veprimeve atje dhe zbatimeve ose gërmimeve. Duhet kërkojmë nga prokuroria leje për ta kthyer në gjendjen e mëparshme. Por këto për ta kthyer në gjendjen e mëparshme, sigurisht ekspertët presim që të na japin udhëzime se si do ta kthejmë në gjendjen e mëparshme. Besoj që së shpejti do të kemi edhe një udhëzim të tillë për ta realizuar këtë situatë që të kthejmë gjendjen e mëparshme siç ka qenë më herët. Si do të përballen me borxhet që kanë ndërmarrjet publike? Sigurisht ndërmarrja publike e ujësjellësit, rreth 5 milion euro u paralemrua borxhi. Pa. Problemet këtu në komunën e Strugës janë të shumëfishta. Normalisht janë të vështira, do të marrim dal nga dal, do të fillojmë të gjenerojmë të ardhura për t'i kthyer një pjesë të borxheve. Nuk shpresoj që ato së shpejt do të realizohen, por dal nga dal do të gjejmë forma dhe mënyra për të rritur buxhetin e komunës së Strugës dhe të hyrat të saj për të realizuar dhe për të kthyer një pjesë të borxheve të ndërmarrjeve publike. Normalisht që këtu pa lënë anash që ndërmarrjet publike duhet të jenë më efikase dhe të sjellin më shumë të hyra për të kthyer borxhet e veta, por gjithsesi edhe ndihma e komunës së Strugës të bëjë punën e vet, që të ndihmojë këto ndërmarrje publike të cilat janë të domosdoshme për qytetarët e Strugës. Shpresoj që me një angazhim të madh, me ekspertë dhe me forma të ndryshme, do të arrijmë deri te qëllimi i duhur. Zotëra, fare në fund edhe një pyetje, a do të dështoj paralajmërimi juaj për shitjen e veturës Audi A6 me cilën vozitej ish-kryetari Merko, për shkak se e njëjta përfundoi në Përmbaruz? Tani problemet të cilat janë grumbulluar me vite të tëra, jo gjithë mund t'i anashkalojmë ose mund t'i eliminojmë. Normalisht që vetura është tani e ndaluar nga përmbaruesi dhe me që ato mendojnë që duhet ta vënë në shitje, ne nuk mund t'i shkelim ligjet dhe besoj që kjo do të realizohet. Megjithatë, edhe ato borxhe, ato mjetet të cilat do të futen, sigurisht përsëri ka të bëjë me këtë pyetjen që bët më herët, domethënë shlyerjen e borxheve të mëhershme të cilat janë grumbulluar me vite të tëra. Zotëra, faleminderit shumë për kohën që ndatë jeni në lajmet e televizionit. Faleminderit ju. Shikues të nderuar, ne vetëm pas pak do të vazhdojmë me informacione të tjera.